Një 25 vjeçare me inicialet e të ka rezikuar të mbytet në ambjendet e pishinës e resortit Qetau Linza Resort në Linz mbrëmjen e djeshme. Policia njofton se është shpallur në kërkim 52 vjeçari Ylli Hidri, administratori i pishinës, për veprën penale e shkelje rregullave të mbrojtjes në punë. 52 vjeçari akuzohet se në kundërshtim me rregullat e përcaktuara për sigurinë në këto ambiente, nuk ka caktuar një person përgjegjës për të asistuar në raste të tilla. Po ashtu është vënë në hetim penal shoqëruesi i vajzës OM 32 vjeç, pasi sipas Bluve nuk ka ndërhyr për ta ndihmuar atë. Raportohet se asnjëri prej dy të rinjve nuk dinte notë. Ylli Hidri njihet si mik me kryeministrin Edi Rama. Në një postim në rrjetet sociale në vitin 2019, Rama shprehej për Hidrin e dua shumë se është punëtor i madh.